edhe më kërku njerë policia atje. Në gurbet jëm konë, kur ikshin gjithë, pak, mirë po u kthejva këtu. Unë një 5-6 vejra ashtu. Para luftës kur shrujsha në letër për të shpija, sa përfundojsha pikshin lot aty u përshklike shkrimi. Kështu jeta unë me pishmone. Pse pishmon ju martu me këtë grue, kur ku mujt një tjetër. Po jeta është pishmon, pse edhe kom me vdek. Pishmon pse jam gjallë, pse kom me vdek? Pse me vdek? Na tregon fillimisht prej nga jeni. Unë jam Rahman Pagarusha, nga Pagarusha tash jetoj në Suarek. Nga Pagarusha e bukur. Pse lëshove Pagarushën? Pse ishte jeta shumë me ranë atje. Rrym jo, rrug jo, edhe më kërku njerë policia atje. Para luftës u dasht me lëshuat vend me orë këtu. Qa bu në kërkun policia? Pa ne jemi armisë të Serbisë, tonë, si popull. E kështu që vishin patrolla, ma zonin një revolë dikon edhe kështu, u dytërova me dalën në rrethin Suarekës. Pagarushën e pas ke lëshu, për të regën e ke lëshu vendin a herë, a e konë gurbet? Në gurbet jem konë, kur ikshin gjithë, pak, mirë po u kthejva këtu, edhe nuk o një rrugë pa dalë edhe gurbeti, veç të mos harrojnë vetëlindjen, se qëfar do të bëhësh si vetëlindja jote të pranojnë. Tregona, sa qëndrove në gurbet? Unë një 5-6 vejra ashtu. 5-6 vejra. E kalzona qysh është jeta në gurbet? Jetë me lot është. Me lot? Se më kujtohet para luftës kur shrujsha në letër për të shpija, sa përfundojsha pikshin lot aty u përshklike shkrimi. Do me tho prapë shkrujsha, jetë me lot është, po s'kan njerëzit që ka bojnë, edhe për një jetë më të mirë, edhe familjeve ju ndihmojnë këtu, si për shambull unë i kom 3 jashtë, 1 këtu. I ke 3 fëmijë jashtë? Po. Apo dhem zemra që i ki jashtë, si ki vend? Po i të dhem, bre, si nuk të dhem. A ju të dhem mos shkoni? A ju të shkoni për ma mirë? Tash më thonë mos shkoni, ti dush më plotësu kushtet. Mi thonë shkoni i bujnë vetë. Tash, jeta njerëzit 2-3 herë vinë vetë këtu, nuk o largësi kombëtare kjo. Nuk o shpopullim. Kjo është shkojnë, vinë, jeta kështu E është. me cilat fjali për colle djemta, po? Unë më kujtohet njëherë një vajzë vogël, vajza djalit vogël kur shkoj, që aty kum përcjell me lot, se jo, me lot si përcjell. Dhimbje po shpirtërore, ama me lot se përcjell. Cilat fjali a u lem vesh? Mos me arru këtë vend. Ky vend është, ky është që s'ta falë kush, ky është jyti. Cili është momente ma i vështirë ose diçka që ke sakrifiku një jetë? Momenti kur kum shu vetëlindjen, kjo është. Se shumë e dhimshme ako, po u dash me ikse dhe perspektiva, unë isha si rapsod, në përdasë ma kështu, Pagarusha ish largë, do me tho 3 dit i bëjsha unë, ti shkoj shënë shpi. E kështu, tani jeta është ma mirë këtu, edhe tash njerëzit po shpërngulli, nuk është shpërngulli kjo pse vje prej një fshatit qytet. Kjo është shpërngulli kur ikti në Italije, Greqije, ku e di, po bre Në janë qytetë së shpërngulja jo? Po jo, bre kjo së shpërngulli, është shumë mirë edhe jeta e mirë. A je pishmon për diçka në jetë? Pishmon gjithë shka bëhet njerë në këtë jetë. Për çka jeti pishmon asë shumë? Spari, pse s'ku mujt me këndu bukur sikur që i pini do tash. Pishmon jam. Pse s'ku mujt me zoni vend punës, kur e ka tash e gëzon dikush. Kështu jeta unë me pishmone. Pse pishmon ju martu me këtë grue, kur ku mujt një tjetër. Po jeta është pishmon. Po dhe ti bëllë bukur, më të morë dikush, mas 5 vjetë ajo pishmon që t'ka morë. Se po e takon një më të bukur, bre. Inshallah i ndërru se ashtu të kasë tani më shku të i ndërru. Po vish, Jo, zbar. jo mi ndërru, po pishmon jetë, se mi ndërru si ndërron, se s'mon mi a morë ati, a më pishmon në jeta. Krejt jeta është, po vallaj për grue, për jetën e për gjithë shka. Pse, ka linda me pishmon, pse edhe kom me vdek, pishmon pse jam gjallë, pse kom me vdek, pse me vdek, tjetoj pa fond. Qasë rrugë jemi
veta? Nuk kanë rrugë mirë Me kjo. të një gruja që po thu që shta. Po me një gruja pa dhe aja ka që qëllim se unë. Vici se thojnë, edhe ti e thush, po s'mund me thonë se prishësh me tonë. Po bojmë pak o marë. Pse gjenerata e re ikë dhe lëshon shtëpit e tyre, a dheun e vetë ikin në shtete tjera. Kom, po këtë janë jashtë, po shka po të vinë. Tu si ki afer. E pse në shku edhe jashtë? Jënë shku për shka kushteve, ku mund gjinë, ku me punun, ka. Populli ishte me dur bi kokë. Ndim mës me mujtë, me shpëtu, nga jo më e keqja. Pse gjenerata e re ikë dhe lëshon shtëpit e tyre, a dheun e vetë ikin në shtete tjera të përëndimit. A ki fëmija po familjarë që të kanë shku jashtë? Kom, po këtë janë jashtë, po shka po të vinë. A ki fëmi? Po, A ki jashtë? po këtë, po shka po të vinë, këtu si ki afer. E pse në shku edhe jashtë? Jënë shku për shka kushteve, sepse këtu nuk kanë pas mundësi, s'kanë mujtë ta gjenë vetën për të egzistu jeta për egzistencë. Ajo ka thonë mos shkone? Po vazhdimisht, po ka, ku mund gjinë, ku me punun, ka. Sepse në këtë kohë, ne i dimi mirë që lëvizjet në këtë Balkanin, në këtë pjesën e Evropës juglindore, bartja lëvizja për një shtetin tjetër, për të ikë, për të siguru një jetë më të mirë, për familje, për vetë 3 gjenerata të reja. Mirë, fajtor, kryesor janë institucionet relevante të Republikës Kosovës. Populli dhe qytetarët e saj e kanë dhonë provimin historik dhe ata kombëtar. Nuk ka të populli, si loti është populli, po çka ju bën politikës aktuale tash që është kjo, që shikoni tash që sa ditë e muj nuk ka mundësi ta bëjnë konstituimin e parlamentit. Se val, populli javla votën, javla delegatve, i votun për të punu, për të themelu, për të institucionet, për të hecë për para, kjo neglizhencë, po shkon mbrapa. Shiko, pun ka edhe këto. Sa po dojnë të rinjt me punu? Shikoni, shumë mire tha ati gazetare, po qka i bon ati me fakultet, që është mjek, është profesor, është inxhinier dhe nuk e gjenë vetën, o shkollu edhe të shkojnë tash punë fizike të punojnë? Val, jo, ne t'i qojnë këto lidert e partive politike dhe delegat të kuvend, ne t'i qojnë fëmijën e vetë jashtë. Na të regon të pak për vetën. Cila është puna e parë që e ke bu? Ja më bolë, man. Punën e parë, një që e kom bon, kur kom filluan me shku në shkollë, si fëmijë 7 vjeqarë, puna më e mira ka qenë atëre. Mirë po me gjithë atë, ka pas edhe shumë punë tjera që kemi bërë, po puna më e mirë kur kemi qenë në aksion kohën e Miloševićit që u dështe më shumë ti të punohet dhe të veprojt. Për kom, për edhe. Mu shkollu në shkollë? Po. Po puna që ke punu? Punën që kom punuan si mekanik, kom punu një kohë, edhe ato e kom braktisën, edhe kom vazhduan, kom krytë një shkollë të mesme, e kom krye dhe me qashtu kom shku si teknik të një makinerijës. Sa ka qenë për juve vështirë mja dalë me këtë punë? Ata, në atë kohë? Në atë kohë, nëse ke pasën punë, ke pasën të kry me diçka në shkollë, ke mujtë me egzistu, ke mujtë... Mirë po me gjithë atë në Jugoslavijën e Titos, nuk ke mujtën me u zhvillu veprimtaria, kombëtare nuk ka mujtë me u zhvilluan, nuk ka leju në atë kohë. Mirë po me gjithë atë është dashtë populli nash, shqiptarët gjithmonë kemi qenë bujtën, ndjekën për ndjekur politikisht. Kur neve gjithmonë puna më e vështirë e populli shqiptar ka qenë Jugoslavijën e Titos, na kemi parë punë më të vështira që... Përdes kësaj, cila është gjëja më e vështirë që ka ndodhur në jetë? Me çka ka ndodhur me u ballafaqu? Gjëja më e vështirë një që më ka ndodhur mu ballafaqu 11 e majit